A e njohe Shëndritin ma mirë? Po, shumë. Çka nuk e kishe ditë që e ki te vetja? Durimi, ndoshta? Durimi. Me që se të ka karakterizu shumë, po. Po, qyre, unë jam tip kështu, e kom njohë vetën që jam durimtar, po ka pas momente aty që Ka hup durimi. Thjesht shpërthen, por mënyra e menaxhimit është diçka që të mësohet ose e ki thjesht në karakter, po. Kështu që aty ka momente që provokohet dhuna, provokohet sjellja jo normale. Unë jam shumë i lumtur që nuk kam arrit në nivele me tregu diçka që nuk më përket. Edhe që e ul kokën kur del jashtë. Pa tjetër, edhe me ndru rrugën për një veprim, për mu është shumë e dëmshme për jetën time, të qenurit Shëndriti. Edhe e kam thonë aty, pavarësisht që edhe emrin ma kanë ndryshu disa herë, jo disa herë, po shumë. Shumë. Unë ja i thash edhe Ledionit në natën e surprizës, thash që emrin nuk e bëjmë ne. Po, në vërtet. Emrin e bëjmë ne, më falë, lapsus, emrin e bëjmë ne. Dhe që s'ka rëndësi qysh të thrasin, edhe qysh bëhesh, por thjesht është mirë me qenë rahat me vetën edhe me persona që i ki përballë.